Në Universitetin u kshinote në Prizren është mbajtër konferenca për mbyllë se projektit Tempus për themelimin e programit për studi me master në trashëgjemi kulturore dhe menagjim të turizmit. Projekti përgaditur nga organizata arsimore VUS Kosova dhe imbështetur nga Komisioni Evropian. Të gjithë partnerët i kanë konsideruar si të sukses shëmë realizimin e këti projekti ku generata e para është në përfundimësi për të studimeve ndërsa generata 2 si vjetë vazhdojnë në vitin e dytë të studimeve masterë. Rektori Universiteti, Shinoti, Vata, i Universitetit si të Ukshinotit Ram Vataj ka vlerësuar si mjaft të suksesshëm këtë projekt duke falendëruar për bashkëpunimin të gjithë partnerëve vendor, pastaj rajonal dhata, dhe ata ndërkombëtar. Ndërkaç Bexhet Brajshori, menaxheri i këtij projekti, gjithashtu theksoi se themelimi i këtij programi master ka qenë mjaft i çelluar dhe është treguar i suksesshëm në Universitetin e Prizenit duke falendëruar të gjithë partnerët për bashkëpunimin korrekt. Projekti është realizuar me sukses të bashkëpunimit me Universitetin e Bolonjës, me Universitetin e Keti Peskara nga Italia dhe partnerët tjerë si Universiteti Durësit, Instituti i Monumenteve Kulturore të Tiranës, Universiteti Shkodrës, si dhe partnerët të ndërkomtar, Instituti Katalia nga Spania, pastaj Qendra Ullumtuse nga Varshava dhe një rjetë e institutëve për trashëgjemi kulturore dhe ullumtime nga Napoli Italis, si dhe nga Universiteti Telematika nga Italia.